Edhe ça ka bo mixha jem, i ka bo 100 copa vut katunit, e një pula klosa, ja ka çu daktorit. Qite shërdhojk, edhe qite një mence. E më dula nej, më bëjke me gisht, kështë që më s'fol, e unë me daktor, kur më vetke daktorin, kështë s'po di, Çka më vetke, hiç, hiç rrë shakrat, a hiç kështë s'po di, kur s'nin, s'nin, kur gja, rri normal. Me që aty, më ka hik për shkollë, e dita, atëherë s'kena guxu me livrit, që atë të mixha, që atë të baba, baba ka pas qef, hëmë më që unë shkollë, edhe ka pas qef me Gjithmonë, mos ma prish qefin, se më ko ma i madh e fëmijë rrit. Po mixha më ka dhonë, ke kismet. Ishte ky mashtrimi që xhaxhai i Fatime Shalës kishte përgatitur, që ta ndalte atë nga shkolla, ani pse shkolla ishte ëndrra e saj, ëndërr e cila nuk zgjati shumë. Fatime Shala, bijë e Drenicës, e martuar në Ujmirë të Klinës, ndan me ne copëza momentesh nga e kaluara. Nga ajo periudhë, ku pas fletoreve në dorë tashmë mbante gjërat e panjës së nusërisë. E po ashtu, tregon edhe për disa zakone që i kishin tek burri, e që Fatimës nuk i pëlqenin fort. Vëlloj, 3-4 vjet pa, 17 vjet i marrë qëto. Një jetë teme, kurrë s'e kom pa. Ja. Nuk e kom pa. Kom bo çejz. Ka nimu nona, ka nimu tezja, kom bo çejz. Tanë i kom ditë. Krejt i kom ditë. Ishin konën Odë e madhe. E ky ma i madhi i zoti i shpisë i shkon qështu marrë këtë gjon e bike gjithçka i shko të, të bojtën me vagona. Tanë çka vishin e ta gjenë që u dufke na me u gatu, tek deri n'gjysë natës, çka po dojnë me hongër me pi, kisha ata të mdhajt i vishin. Edhe u dufke qashtu me ju ne e gjithë. A për robt s'ishin kon të interesun. Jo, vallahi. Këta këtu, a? Vallahi, këta këtu, as i tru. Pse? Pse s'qitshin, burra jau qitke veç vaqica, grove jau talla qitke diçka dhe u qitke ndashanë ndashlene. Ai burri mirë boll u kon, po në tutsha, Veni ujë që më doke pegla bori ka, më doke diqysh tjetër ambient, tjetër nes, tjetër krejt, edhe gjuhën pak e folshin maran. Kjo unë. Po në të që vetë, ku erdha, ku kesh, ku erdha, s'më dokshin gjini asnjë. Dhe krejt ndryshe, më focin ka këta. S'kum pos vjerr. Rejat e mixhës e nez ma të ngot një e kum pas. Reja e mixhës, burrit. A ka pas vllazni burri? Ja. Veç vetë kjo? Jetim. I rritën kojshi. Sfidat e jetës.